është ligji i të dhjetave. Ligji i të dhjetave. Toka nuk mund t'i konfiskohet njeriu. Por toka mund t'i jepet me të dhjeta dhe të dhjeta do t'i paguhen atij që nuk shfrytëzon tokën. Kjo është një ligj që kur është krijuar toka, më thotë, një ligj i lashtë i cili se duhet kuptohemi. Ky ligj e mbron tokën nga degradimi. Një tokë që spunohet rrezikon shumë, por një tokë e cila në këto raste gjithmonë është përdorë ligjit dhjetave, ai që ka posedua tokën se ka marrë kur në pronësi, por është detyruar t'i japë pronarit një të dhjetën e prodhimit. Klodi Doka, përshëndetje nga Londra. Çfarë do të bëni për bashkimin e deputetëve dhe nëse gjykata ju jep të drejt juve logon dhe vulën, a do t'i largoni nga grupi deputetët e Ali Bey Ramës Pazarit, sepse demokratët kanë ngrënë dru dhe gaz lotësjellës? Përshëndetje. Ju falenderoj për pyetjen. Edi Rama po marr peng flamurin e PD-s, flamurin e pluralizmit. Partia Demokratike është e vendosur të përballet me Edi Ramën. Unë gjykoj se të gjitha ata të cilët bëhen, i lejojnë vetes të përdoren si instrument nga Edi Rama, bëjnë një suicid fatal. Përndryshe, çdo antar i Partisë Demokratike, çdo deputet i Partisë Demokratike ka vendin Partinë Demokratike me statut. Nuk ka përjashtime, në qoftë se krijojnë apo ndjekin Edi Ramën, ajo është zgjidhja e tyre pastaj, por statuti nuk përjashton, statuti njeh dhe të drejtë fraksioni për cilëdon që duan ta krijojnë. Ne jemi demokrat, ne kemi tolerancë. Nuk ka një parti ku në të cilën kryetari të jetë i admiruar nga të gjithë drejtuesit apo antarësia. Në qoftë se ne humbasim këtë sens, ne humbasim të ardhmen. Ndaj dhe unë ju garantoj se mbetem shumë i hapur ndaj të gjithë deputetëve, të cilët natyrisht kanë qëllim fitoren e Partisë Demokratike dhe jo të Edi Ramës. Fitore Aliu, përshëndetje doktor, unë jam një krye familjare nga Bulqiza që nuk marr asnjë ndihmë nga shteti. Çfarë do bëhet me